Çfarë po bën këtu sot? Nuk e takim sot, vetëm të hënën tjetër. Nuk erdha për takim, erdha këtu sot vetëm për të parë. Faleminderit, por jam tashmë i zënë. E di edhe unë jam. Pra? Pastaj pyes pse e veshur me të zeza sot në këtë vap të mallkuar. Nuk je endeve, nuk kam vdekur ende. Do të vdes duke qeshur po vesh të zeza sot sepse më pëlqen ngjyra e zezë. Edhe unë kjo është arsyeja pse duam njëri tjetrin. Nuk e duam njëri tjetrin, ti mund të duash, unë nuk mundem. Nuk e di nëse është më mirë të qesh apo qaj. Mendoj se është mirë ti bësh të dyja, të qeshësh dhe të qash në të njëjtën kohë. Jeta është vërtet mos mirë njosh. Dhe si është puna, unë them edhe unë kam kaluar në për këtë situatë. Duke kaluar në për çfarë? Kjo është dashuria jote fort, por unë nuk mora dashurin mbrap si ti. Dashuria ndodh kudo dhe nuk kërkon leje për të hyrë. Ku të hyj? Në zemrën time. Sot im, sepse çdo njeri kur bie në dashuri bëhet idiot. Nuk e di, ndoshta dashuria është idiote. Dua të them budallaqe. Dhe çfarë ke? Dashuria ime edhe unë e kam kaluar këtë. Kam kaluar në për çfarë? Të dashurit të fort. E kuptoj, mendoj se është më mirë ta harosh, edhe unë mendoj kështu. Kam parë që asnjë që nuk del nga kjo shkure, vërtet nuk del asnjë qen, asnjë kafshë, asnjë ujk. Një ujk mund të dalë, vetëm shikoje vetën çfarë shohunë. Shiko nëse mund ta shohësh, nuk e ke menduar ende kët, çfarë kam menduar unë. Që dukesh si një ujk. Më në fund, dikush pati guximin të më thoshte të vërtetën ball për ball. Unë preferoj ndërshmërinë se sa gënjeshtrën. Edhe unë, duk menduar për kët, mendoj se është koha që unë të iki. Natën e mirë shpresoj të gjesh gruan e ëndrave të tua. E po, nuk mund të premtoj, por do të përpiqem edhe nëse është një ujk si unë. Jam i sigurt që do të gjesh një ujk femër dhe do të jesh i lumtur me të. Faleminderit për këshillën, do të përpiqem. Ndoshta do të gjej një ujk femër dhe do të kemi shumë ujk të vegjël. Doje të thoshe, ujk të vegjël ose foshnje ashte saktë. Dakor dhe gjete pikën, e po iki ndërkohë, do ta praktikoj të fjalë të re, nuk e dija ende. Foshnje, urimet më të mira, dashuria ime. Sa e mrekullueshme më kuajte dashuria ime. Mos e ngatëron mirësin me dashuri. Tani kam humbur vërtet mendje natën e mirë, dashuria ime. Në publiku i teatri shpërthen në të qeshura shurduese.